Një konflikt pronësi është bërë shkak për dhunimin e 62 vjeçarit Ramiz Hasalla me sende të forta prej kryekomunarit të Ballagatit Sherbet Sharka. I thash, kam mundësi të komunikojmë një llafe? Jo, nuk kam mundësi, as nuk pres kam orar. Thash, mos u nxeh, se nuk ka problem, thash, nuk për të nxeh. Ke punë jo, thash, mos u nxeh, se thash, ti je person shtetit, person popullit. Ke punë, i kam më bëlla më shumë. Po, në atë, thash, kam marrë stile për të sqaruar. Thash, më ke fut shërë konflikt me kushurin të mi. O e pasë lave dhe ishte bëjo. Gjatë kohës, që të batonë shumë në lave, me gjuti, rrasë prapë se para komunës, dhe u gjatë kohës e sa mjenë që kështë ngritë isha ora, du në kërë majtë shkosë, për qashë kërë majtë lave, jo e gjaj, o vraj, gjaj, vraj, gjaj. 62 vjeçari i cili përfundoi në spital si pasojë goditjes në kokë me sende të forta, akuzon kryekomunarin Sharka se i ka tjetërsuar pronën pasi ka marrë para në dorë. Kryetari ka marrë lekë që ujim, për në bodi që i e tokën. Më kam pisë vetë që punoj tokën. Duka thënë që gjaja ti e thotë, unë të shkam tokë tu. Qa do ti tani? Do ti me zotë i apësh, pëse i përqen ti apësh i kësit, pëse mërë e pësë lekë një anë. Blut e Lushnjes kanë prangosur mëngjesin e së premtes, kryetarin e komunës e Ballagatit, i akuzuar për plagosin e 62 vjeçarit. Ngjarja ndodhi në portën e godinës së komunës, ku i plagosuri u përpoq të sqaronte për të disatën herë çështjen e pronësisë me 43 vjeçarin Sherbet Sharka. Ky i fundit akuzohet për plagosje të rënd me mjete të forta me dashje.